Përshëndetje, unë jam Ina Kolçaku dhe këtë janë përgjigjet e mia për after party-n e Luanës. Sukses! Përputhen. Single. Më shpirt pe xhepin plot. Okay. Më bora zemani. Tea. Gjithmonë një dashurëri. Puthje. Do të bia me dorë. Çfarë kam humbur o zot i madh? Besnikëri, në jo në kuptimin çift të fjalës, do të jetë njëri besnik si karakter, do të jetë njëri mirë pa tjetër, do të jetë shumë ambicios. Tharkujthive thuret në thupra thane, tharkujthive thuret në thupra thane, tharkujthive thuret në thupra thane. Që akoma e kam shumë qanë. Këto ishin përgjigjet e mia për after party-n. Ndiqeni në kanalin e YouTube të Luana Vjollcës, ju lutem, dhe ju puthi përshëndes të gjithëve dhe shihemi në intervista të tjera.